Zjendri e qeshorë nuk janë të miat, nuk janë tonat të politikanëve, janë të popullit. Nuk i kam caktuar unë në 30 qeshorë. Por nuk i ka caktuar asin Ilir Meta. I cakton kushtetuta detyrë Ilir Metës që t'i caktoj zgjedhjet në afatin e përcaktuar nga ligji zgjedhor i Republikës Shqipërisë. Këta duan na bindin se nëse një pakicë nuk do zgjedhje, zgjedhjet nuk duhet bëhen se s'ka pluralizëm. Po jo, mërë. Pluralizmi është rënja e gjithëve në një mendje se jetojmë në një shoqëri ku secili ka të drejtë të zgjidhet, po ku është populli që ka drejtën zgjedh. Pluralizmi nuk është imponim i pakicës mbi shumicën apo dhe i shumicës mbi pakicën, duke dalë mbi kushtetutën dhe mbi ligjet. Kur jemi me drejtën, nuk duhet bësh asnjë milimetër mbrapa. Dhe ne jemi me drejtën, dhe kush është me të drejtën mundohet edhe rrëzohet, edhe ringrihet, edhe vazhdon, edhe vrapon, edhe bie, edhe ngrihet, ama shpërblehet nga drejta. Ata do të tretën nga frika e tyre, ne do shpërblehemi nga drejta jonë. U futën mes turmave dhe nxitën çakërdisjen. E atyre që i gjetën më budallej, ose edhe më të sinqert, dhe i hodhën t'i binin me kokë murit ligjit. Shikoni sa interesant. Edhe, jo më larkë se dje, disa prej tyre nga këta fakir fukarejnë, nga mëndja, që pranojnë të bëhen mishë për topat e udhëheqjes tyre, mbetën përsëri në burg. Ndërkohë që ai që i qoj atje, doli përpara gjykatës dhe tha, u s'kam lidhje vajta, ti qetësoj. E shkoj në shtëpi.